Mirë se erdhe në botën ku askush nuk është i pafajshëm. Sekrete shqiptare, vendi ku rrëfimet më të thella, më të ndaluara dhe më të pathëna të shqiptarëve marrin zë. Na bëni subscribe për histori të ndryshme. Jam 42 vjeçe dhe jetoj në Përmet. Në letër, jeta ime duket e thjeshtë. Një shtëpi e vogël, një punë e paqëndrueshme dhe një rutinë që përsëritet çdo ditë. Por brenda kësaj thjeshtësie ka shumë më tepër se sa duket. Para, si, para disa vitesh unë kam qenë e martuar. Kisha një jetë jo perfekte, por të qetë. E ndërtuar mbi shpresën që një ditë do të bëheshim prindër. Ajo ditë nuk erdhi kurrë. Fillimisht e përballuam bashkë, vizita, analiza, shpresa që shtyheshin nga muaj në muaj, por me kalimin e kohës diçka tek ish partneri im ndryshoi. U bë më i ftohtë, më i largët. Një prej ditëve më tha diçka që nuk do ta harroj kurrë. Nuk mund ta vazhdoj më këtë jetë pa fëmijë. Nuk ishte thjesht një fjali, ishte fundi i marrëdhënies tonë. Kështu që u ndamë dhe unë mbeta vetëm, në të njëjtën shtëpi, me të njëjtat mobilje, por me një boshllëk që nuk mbushej dot. Fillimi ishte i vështirë emocionalisht, por shumë shpejt u bë akoma më i vështirë nga ana ekonomike. Kur je vetëm, çdo gjë bie mbi ty. Punoj herë pas here, pastrim shtëpish, ndonjë ndihmë në lokale, çfarëdo lloj gjëje që më del. Nuk kam një punë fikse. Ka muaj që mezi dal në fund. Ka ditë që numëroj lekët për të parë nëse më dalin për dritat, për ushqimin, për gjërat bazë. Nuk është jeta që unë kisha imagjinuar, por është jeta që kam dhe përpiqem ta mbaj. Shtëpia ime është e vogël, por është e imja. Një nga të paktat gjëra që më ka mbetur. Për një kohë ishte vendi i vetëm ku ndihesha e qetë, derisa filloi një problem tjetër me komshiun. Përballë shtëpisë time jeton një burrë. Edhe ai është i vetëm, gruaja e tij ka vdekur prej disa vitesh. Në fillim ishte çdo gjë ok dhe nuk kisha asnjë shqetësim, duke qenë se as nuk i kushtoja rëndësi. Ishte thjesht një komshi. Një përshëndetje nga larg dhe asgjë më shumë. Por shumë shpejt gjërat filluan të bëhen të çuditshme. Vura re që çdo herë që dilja në dritare, ai dilte në ballkon. Në fillim mendova që ishte rastësi, por në fakt nuk ishte. Filloi të ndodhte çdo ditë. Sa herë hapja perden, ai ishte aty, duke më parë, pa u fshehur, pa turp. Në fillim thjesht mbyllja perden. Nuk doja të krijoja situata. Por pastaj filluan gjestet. Gjestet që ai bënte ishin të pahijshme, të qëllimshme dhe të papërshtatshme për një femër t'i shihte ato gjeste. Kjo më bëri të ndihem e ekspozuar në mënyrën më të keqe të mundshme. Imagjino të jesh në shtëpinë tënde dhe të ndihesh sikur dikush po të ndjek çdo lëvizje. Fillova të ndryshoj mënyrën si jetoja. Nuk dilja më në dritare fare. Perdet i mbaja të mbyllura, drita brenda ishte gjithmonë e zbehtë. Edhe kur ishte vapë, nuk guxoja të hapja perden, sepse e dija që ai do të dilte dhe do të ishte aty, duke pritur. Në disa raste ai madje fliste me zë të lartë që unë ta dëgjoja. Oj, mos u fshih, dil pak, më thoshte. Nuk i përgjigjesha asnjëherë, por kjo gjë nuk e ndalonte atë. Përkundrazi, dukej sikur sa më shumë unë e shtyja, aq më shumë afrohej. Kjo situatë filloi të ndikojë në çdo aspekt të jetës time. Nuk ishte më vetëm bezdi, ishte stres dhe ankth. Çdo mëngjes para se të hapja perden, shikoja me kujdes nëse ishte aty. Çdo zhurmë jashtë më bënte të mendoja që mund të ishte ai. Fillova të ndjehem e burgosur në shtëpinë time. Kjo ishte gjëja më e rëndë, sepse ajo shtëpi ishte gjithçka që unë kisha. Një ditë pas shumë kohësh që e duroja, vendosa të mos hesht më. Hapa dritaren dhe i fola. Mos bëj më të tilla gjeste. Ai buzëqeshi. Një buzëqeshje që më bëri të kuptoj që nuk i merrte fare seriozisht fjalët e mia. Pse, më tha? Edhe unë jam vetëm dhe ti je vetëm, nuk ka hije t'i bësh këto gjeste në sy të një gruaje. Këto fjalë E prekën në nerv. Ato që unë thash nuk ishin thjesht një justifikim, ishte një mënyrë që unë doja t'i bëja të ditur që stop. Vetmia nuk të jep të drejtë të më shqetësosh, i thash. Ai nuk foli më, por nuk dukej i penduar. Pas asaj dite vendosa të ndryshoj diçka. Nuk mund të vazhdoja të fshihesha. Fillova të hap dritaren edhe kur ai ishte aty. Dhe nuk reagoja fare, nuk i jepja vëmendje. Ishte shumë e vështirë në fillim sepse ndihesha në siklet. Por dalëngadalë kuptova që reagimi im ishte ajo që e ushqente sjelljen e tij. Dhe kur fillova mos të reagoj më, ai filloi të tërhiqej. Jo menjëherë, por pak nga pak. Gjithsesi, historia ime nuk mbaron këtu. Edhe pse ai u tërhoq pak nga pak nga ajo sjellje e hapur, diçka mes nesh kishte ndryshuar përgjithmonë. Nuk ishte më thjesht një komshi. Ishte një prani që më kishte hyrë në jetën time pa dëshirë dhe tashmë duhet ta përballoja çdo ditë. Fillimisht mendova që duke injoruar gjithçka do shuhej. Por ai nuk bënte më gjeste të hapura, filloi me një mënyrë tjetër, më të heshtur, më të fshehtë. E ndjeja që më vëzhgonte, jo gjithmonë në mënyrë të drejtpërdrejtë. Sa herë dilja në oborr, sa herë shkoja të hidhja mbeturinat, sa herë dilja për të blerë diçka, ai ishte pikërisht aty. Ose gjoja rastësisht. Brenda meje ankthi nuk ishte zhdukur. Përkundrazi, kishte ndryshuar formë. Nuk ishte më frika nga një veprim i drejtpërdrejtë. Ishte ndjesia që dikush po më ndiqte në heshtje dhe kjo më lodhi. Derisa një ditë ia thash troç që nëse nuk ndalonte do ta ndiqja në rrugë ligjore. Për herë të parë pasi i thash këtë gjë, ndjeva qetësi pas shumë kohësh. Por kjo histori më la diçka pas. Një mësim të fortë, sepse më bëri të kuptoj se sa e brishtë është ndjenja e sigurisë, sa lehtë mund të humbasë ajo dhe sa shumë duhet të luftosh për ta rikthyer. Dhe mendova që pas asaj, duke qenë se disa ditë qëndroi pezull, mendova që gjithçka u mbyll. Ajo bisedë pranë derës time, ai pranim i tij dhe tërheqja e mëvonshme do të mjaftonin që jeta ime të kthehej në një qetësi normale. Për disa kohë, ashtu ndodhi. Ditët kalonin pa tension, mund të hapja dritaren pa u menduar dy herë. Mund të dilja në oborr pa ndjerë shikime mbi mua. Ishte një liri që për mua kishte shumë vlerë. Fillova të marr frymë. Madje fillova të rikthej disa zakone që i kisha humbur, si për shembull të pi kafe në dritare, të hap perdet që në mëngjes, të lejoj dritën të hyjë në shtëpi. Por kjo fazë nuk zgjati përgjithmonë. Jeta në një vend të vogël si Përmeti ka një tjetër dimension dhe njerëzit flasin. Shumë shpejt filluan fjalët. Në fillim ishin thjesht shikime, pastaj përshëndetje më të ftohta. Pastaj komente të cilat filluan edhe nga komshinjtë e tjerë. Më doli nami pa bërë asnjë gjë. Dhe dikush duhet të vendoste kufijtë, kështu që u detyrova, një herë e mirë, të largohesha nga Përmeti. Nuk është ky mesazhi që unë dua të dërgoj tek të gjithë ata që po e dëgjojnë historinë. Mesazhi është të këmbgulni dhe mbase mbase rrugët ligjore të ndihmojnë në këtë rast, të cilat unë nuk i përdora. Të këmbgulni, të gjeni të drejtën tuaj dhe mos të largoheni. Por fatkeqësisht, unë nuk e bëra dot. M'u kthye i gjithë qyteti kundër. Qyteti ku isha lindur, isha rritur, kisha jetuar si vajzë, pastaj si grua e martuar. Dhe nuk mund të përballoja dot fjalët e njerëzve. Kështu që u largova përfundimisht.